Thamë që po thuaj se këtë edicion e kemi kushtuar të drejtave të fëmijëve, aktiviteteve, festës e të tjera. Edhe biseda që tash do ta fillojmë ka të bëjë me ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Kam dy zotëri të ftuar, pra është zotëri Agon Ahmeti, drejtori i organizatës ETEA, dhe kam zotëri Halil Kurmetaj, është organizator. Është organizator nga organizata Rri Drejt. Për detajet e tjera, ju do ta kuptoni në vazhdim, kanë zhvilluar disa aktivitete gjatë ditës së sotme dhe do t'i kuptoni në pra gjatë bisedës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjatë, më faleminderit shumë. Përshëndetje edhe për ju, Balin, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se gjatë. Do doja të ndalim ndoshta për aktivitetet e sotme, cilat kanë qenë disa nga ato. Thash që sot kryet qyteti dhe po thuaj se kryet Kosova ka kremtuar dhe ka shënuar këtë ditë. A duhet kremtuar, a duhet vedisuar për të drejtat e fëmijëve? Cili është mendimi juaj? Në fakt, në vitin 1995, kur edhe ka fillu konferenca botërore për mirëqenien e fëmijëve që e ka lanë një qeshorin si ditë për të shënuar. Qëllimi është jo vetëm të festohet, por edhe sensibilizimi i qytetarisë rreth rëndësisë dhe ndjeshmërisë që kanë këto të drejta. Po, në anën tjetër, lënë theksohet se fëmijët e krijojnë një farë proteste, mirë po për mes lojës. Pa shumë kjo është qëllimi. Kurse ne sot nuk mendum me organizu një shkallojna, po mendum me organizu një debat, ku këshë mujt me përfitu fëmijët nga këshillat edhe përgjigjet që ata kam pas pyetje që për prezidentin, ish prezidentin, Fani Jajaga. Këtë realizua, thëmë në sigurit? Sot është realizu, në bashkëpunim me organizatën Rri Drejt dhe me përkrajën e bibliotekës Hifzi Sulejmani. Pranishëm i këshim rrëth 7-10 fëmi, ka qenë interesion gogja i madhë, në fakt një pjesë që nuk arrit edhe me sa hapsira nuk ishte mjaftushme, edhe e falenderojmë edhe njëre, ishë presidentin që gjeti kohë me nda me fëmi tonë, edhe për njerëzinë e saj, edhe mirësjelën e saj, edhe fjeshtësinë e saj, sinqerisht. Gjithsesi, do të doja të ndonjë në pak të zotëri Halili dhe të nga të regon për organizatën në Rri Drejt, për ata të cilët nuk e din qëfar në fakt qëllimet, cilat janë qëllimet e saj. Po, faleminderit. Më lejonit që t'jep disa pikat të shkurt asaj për këtë organizatës Rri Drejt. Gjithsesi, organizata Rri Drejt është themeluar që nga viti 2011 më heret, por aktivitetet e saj i ka shtri kryesisht në disa pikë çështjeve më kryesore, që ka të bëjnë në gjithë përfshirë, ka të bëjë me humanitetin, respektivisht humanizmin, dhe çështjet e tjera që ka të bëjnë me barazinë ligjore. Kjo organizatë ka ndërmarë shumë aktivitetet në gamën e saj, por më lejonit që t'i përmendem vetëm disa nga këto aktivitete. Organizata Rri Drejt ka ndërmarë aktivitete të shumë të asaj përket gjithë përfshirës, në kuptimin e përgjithshëm kemi fjalën edhe të përfshirje e personave me aftësi të kufizuara, me qenë se vetë titulli i saj, respektivisht emri i saj është Rri Drejt, edhe nga shkaku ne kemi dashur që të inkorporojmë edhe këtë kategori të shoqërisë kosovare, në jetën e përditshme, respektivisht në shoqëri. Si rrjedhje kësaj, ne kemi bërë edhe aktivitete sa i përket përfshirjes së pleqshve, respektivisht ndihmës së shtëpisë së pleqshve, ku kemi qenë në njërin nga kuizet që mbahet në Kosovë, pa dashur t'ia përmendim emrin në televizionin tuaj. Megjithatë, ne kemi grumbulluar një shumë të madhe tollash, ku na kanë ndihmuar edhe disa kompani publike dhe kompani private, ku të gjithat hyrat i kemi shpërndar për njerëzit në nevojë. Në rastin tjetër, ka qenë ku jemi duke bërë edhe përgatitjen e kornizës ligjore, respektivisht organizata Rri Drejt është duke bërë përgatitjen e kornizës ligjore në alfabetin e Brajlit, ndërku si qeni në DNI, komunitetit në verbër në Kosovë dhe personat me dëmtimin të parë dhe persona tjera si që potencohet edhe jo me aftësi të kufizuara, është duke hasur në vështirësitë shumë të për t'i njohur të drejta dhe detyrimet e tyre, të cilat janë të njohura dhe të pranuara si pas kornizës ligjore në fuqi dhe akteve të tjera normative në vend. Po,
Do të ajtë ndalë në kuadrë të kësaj ditë, ju do të vazhdojni edhe gjatë kësaj jave, keni një takim tjetër po ashtë të rëndësishëm dhe na thuaj qëfar synoni të arinin në base këtyre takimeve me personat të rëndësishëm shtetëror? Po, natyrisht ne synojmë që të bëjmë sensibilizimin në radhë të parë të institucioneve të Republikës së Kosovës. Në rastin e këtij ne dëshirojmë që të bëjmë edhe sensibilizimin edhe më tutje të ombudspersonit, respektivisht avokatit të popullit, i cili institucion është një kategori kushtetuese dhe ka një fuqi të rëndësishme kushtetuese sa i përket implementimit të standardeve më bashkëkohore të drejtave të njerëzit. Me theks të veçantë do t'i kushtojmë fëmijëve me nevojat veçanta dhe fëmijëve të cilët bëjnë pjesë nga rradhat e komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Po. Zotë Reagon, a mundesh me na tregu në fakt ku po hasin vështërsi fëmijët në vendin tonë, apo respektohen të drejtat e tyre, sa din ata për të drejtat e tyre, a duhet ne t'i përgatisim ata për t'i kërkuar të drejtat e tyre? Më pëlqeu kjo që e tha, sa din ata për drejtat e tyre. Vlen theksohet se mungon edhe njohuritë elementare të fëmijëve rreth drejtave që i gëzojnë. Ata në fakt i realizojnë shumicën prej tyre. Flas për shembull për drejtën arsim, veshmbathje, disa drejta, mirëpo nëse i pyesëm, fatkeqësisht një pjesë e madhe nuk arrin t'i theksoj 3, 4, 5 gojarësh me i tregu se cilat janë disa drejta prej që ata i gëzojnë. Kush duhet t'u tregoj atyre të drejtat? Po shiqa njëve të rriturve në ata konë që t'i edukojmë sa ma shumë, t'u azhjojmë kureshtin në fillim, e zgjejmë mënyrën se si ata t'i bëjnë që t'i interesohen. Dhe kjo kishë me mujtë me qenë një zgjidhje. Mënyra gjindet, nëse ka vullnet, ka dhe zgjidhje. A kemi, dhe cilat në fakt janë shkillet më të mba që u ba? Po, në fakt, ka disa kategoritë ndryshme, për shembull, janë personat me aftësi të kufizuara, janë kategoritë ndryshme që nuk arrin me realizu drejtat e tyre. Mandej ka fëmijë që mirën fatkesisht edhe pi prindurve, për shembull, flasën për lypsarët, për shembull, po mundemi me vrejtë në për qytet që shumica një pjesë vazhdimisht gjatë kohës, vetëm të shkon duke u shku, numre i tyre. Edhe me thonë drejtën, pak edhe njeve qytetare në atakon se na jemi pak human. Për atë arsye edhe ka një numër të konsiderueshëm që nga Shqipëria dhe nga vendet në rajon vinë Kosovë, po flasim për lypsar. Kjo të regon që na jemi pak ma human në krasim me shtetit që na rrethojnë. Nështë është gabim kjo që po e bëjmë, është diskutuar dhe se herë se nuk duhet. Nëse flasim për fëmijë. Se ne tash nëse atyre u japim pare, atër prindje kome pa që kjo pofiton pare dhe gjithsesi se kome largu pi shkollës, pi shoqnisë, aj edhe nëse se largon qëllimisht, aj duke punu, nuk kome pas kohë mjaftueshme me u marrë me shkollë, me arsime, me kështu me radhë, edhe kjo e viktimizon. Na në fakt mendojmë se po bëjmë diçka mirë, po në realitet jemi të bëjmë diçka keqë. Unë nuk jam kundër humanizmit asisi, po jo për fëmijët, nëse na nuk ju japim pare fëmijëve, ai nuk kome qitë fëmiju në rrugë, po kome dalë vetë, qofë me kërku ose me punu, me u mundu më shumë. Për ndryshë, na po e inkurajojnë prindin ose rrethin e ti që të qesin fëmijit në rrugë për të kërkuar të holla, apo qka do që... Po, qka do tjetër. Do dhe të ndalëm të zotëria Lili të flasë për integrimin e kësaj kategorie, për shumë të verbeve, për integrimin në shoqëri, në shkollim, në punësim, në respektimin e të drejtave të tyre. Ju thatë që po bëhan shkelje, po në fakt, a ka gjas për përmirësim, a do të inkuadrohen aktivitete edhe fëmijët me pamje të dobësuara, apo edhe të verbër të një pjesë e aktiviteteve të shumë ta që kenë ju? Po, faleminderit. Gjithsesi, ne kemi besim të plotë se do të inkuadrojmë shumë nga fëmijët e verbër, respektivisht persona me të parë të dobësuar. Gjithsesi, ne kemi vukë të një kontaktet e para me disa nga organizatat të cilat miren me personat me aftësitë e kufizuara, të cilat do të jenë të pranishme me datën 3 shëshorë, po ashtu ne kemi vënë edhe kontaktet e para dhe premtimet e para janë që drejtoria e shkollës për të verbe që është në pej, do të nësijel një numër të caktuar të fëmijëve në këtë aktivitet,
ku seriozisht përveç se leksioneve që do të organizojmë për të njohur ata me të drejtat që gëzojnë në bazë të kornizës ligjore në fuqi, njëjtën kohë ne do të organizojmë edhe lojra të përbashkëta ku personat e verbër, respektivisht fëmijët me aftësi të kufizuar dhe fëmijët e tjerë nuk do të ndihen të diskriminuar nga asnjëra pronë, nga shkaku se do të kenë lojra të cilat janë të çastshme për të gjitha kategoritë. Kurse sa i përket vështirësive të tjera, gjithsesi ka vështirësi të shumta, sidomos në aspektin praktik, nga shkaku se ekziston një mungesë e madhe vullneti politik e bazave të institucioneve të Republikës së Kosovës për të implementuar këtë kornizë ligjore. Andaj na besojmë fuqishëm, respektivisht organizata Rri Drejt së bashku me organizatën partnere të cilët jemi me të cilën jemi duke bashkëvepruar, besojmë fuqishëm që shumë shpejt edhe në aspektin praktik do të iniciojmë ndoshta edhe plotësim ndryshimet e disa nga ligje, për shembull me lejnë të ujnë, kisha dosht të përmenu. Shumë shkurt, nëse ban se jemi në fund bisedës. Po, gjithësësi është fjalla tek ligji për skemat sociale, i cili ligjë ka në kodrë të këti ligji, ekziston një dispozit e cila diskriminon grupë moshat, ku thotë përshemë familja pasi të mbush fëmija 5 vjetë, nuk ka të drejt e gëzaj asistent sociale. Andaj ekziston diskriminin drejt për drejt në moshë. Jemi në fund bisedës, doja të di, ka rëndësi të veçantë raportin në mes prindit fëmijët, mësimdhënësës, edukatorës, e të tjera dhe shoqërisë për të respektuar dhe për të qenë të barabartë në shoqërim. Po, pa dyshim se ka. Mirë po, unë e mendoj se pak jemi të janë ngulfat pavarësin i fëmijëve. Qovë si mësimdhënës, qovë si prindër, rejëfim përgjësi. Po shisho, na qysh nga fëmiria jemi gogja imponus. Edhe kjo është një loj dhune, është dhumë si qike, që shpesher konsiderohet edhe si dhumë më mendikim si sa dhuna fizike. Në theksohet se edhe kur vije koha të regjistrohemi në për fakultetet, përzgjedhim programin akademik, një pjesë e madhe shkojnë aty ku i thot prindim i shku. Jo, nuk ka një liri të zjevit të vetëm. Edhe kjo mendoj që është në dëm të fëmijëve shumë, sepse ne duhet me, tash nuk them se duhet t'i pavarësojmë në vendimare. Kuptohë se dhere në një moshë, 18, ndoshta dhere një stë njo, varësërisht për moshës e pjekuris, të individit, duhet të jemi ne ata që mirëmi me jetën e tyre gjithësisi, mirë po duhet ti nënkuadrojmë, ti bëjmë pjesëmarrës në vendimet që kanë të bëjmë veçanërisht me jetën e tyre personale. Sepse ne sot jemi, po nesër nuk jemi. Edhe kjo mendoj që është duke i viktimizu, pak ndoshta tu mundu me bo më të mirën. Zakonisht prindi mundohet më të mirën me bo për fëmijën, por që jo gjithëherë ajo që mendojmë se jemi duke e bërë mirë, si që është edhe rasti tjetër me lypsare që e përmendëm, në fakt nuk është i mirë, shumë sa ndodhen, se na duke që pëndodhen, po në fakt nuk ndodhen në atë vëndin. Unë ju falenderoj shumë që ishe pjesë e jona, emisionit e bisedes për këtë ditë rëndësishme, ju të shiroj punë të mbarë, do të takojme në aktivitetet tjera, gjithëse. Edhe ne ju falenderojmë, edhe kësha pas dëshirë për ata fëmijë që janë të interesumë të takojnë avokatën e popullit, me da 3 qeshorë për atë premten në degën përkujtimore të Bibliotekës Hifzi Sulejmani, nga ora 13, i mirëpresim të gjithë. Shpresoj që edhe kjo aktivitet do tjetë dobiprurës edhe për avokatin që thashtu, sepse ka rastin që nga afër t'i dëgjoj preokupimet e brengat e fëmijëve. Falënderit edhe njerë, shpresoj që t'jenë sa më shumë fëmijë për t'u shprehur dhe për t'i kuptuar se cilat janë problemet e tyre. Falënderit juve.